Azir Aliu do të zë vendin e lëmë bosh nga Arben Taravari në Ministrinë e Shëndetësisë, deputetët opozitar akuzojnë për politika anti-shqiptare të qeverisë. Prokuroria zgjeron hetimet në rastin e Koçanit, arrestohet pronari i agjencisë që siguronte diskotekën. Kryetari i Strugës Ramis Merko shpallët i pafajshëm për akuzat për blerjen e veturës 67.000 euroshe. Plani operativ për punësimin e qeverisë siguron 10.000 euro grante për persona deri në 29 vjeç. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Azir Aliu do të zë vendin e lëmë bosh nga Arben Taravari në Ministrinë e Shëndetësisë me 65 vota për, 15 kundër dhe asnjë të përmbajtur. Deputetët votuan për zgjedhjen e tij në krye të shëndetësisë. Pozita tjetër e zëvendës ministrit të bujqësisë që ushtrohej nga flakron buxheti do të plotësohet nga Albrim Hoxha. Gjatë fjalimit në kuvend, kryeministri e cilësoi Aliun si njeriu të aftë për të hequr tollovit në sportelet e spitaleve. Ndërkohë, deputetët opozitar shqiptar theksuan se kjo qeveri ka dëshmuar se po zhvillon politika përjashtuese ndaj shqiptarëve. Ish-ministri i Shoqërisë Informatike Azir Aliu do të udhëheqë me dikasterin e shëndetësisë dhe vjen në këtë pozitë sipas ardhes i Arben Taravarit, me të cilën deri pak kohë më parë ndanin të njëjtën parti, ndërka që Albrim Hoxha do të jetë zëvendës ministri i bujqësisë, pyllëtarisë dhe ekonomisë së ujrave. Kryeministri Kristian Mickoski gjatë elaborimit të propozimit qeveritar për zgjedhjen e këtyre dy funksionarëve tha se janë persona të duhur për t'ju bashkuar qeverisë në drejtimin e reformës në të cilën lëviz qeveria dhe aspirata për ta vendosur sistemin mbi themele të reja dhe të shëndetshme. Doktor Aliu është doktor i shkencave kompjuterike, profesor, një njeri që është marrë me menaxhimin e sistemeve, të dhënave dhe zgjidhjeve digjitale për vite me radhë, në një kohë kur disa shtete marrin një diagnozë me një klikim. Ne ende vrapojmë nga sporteli në sportel. Është kohë që kjo të ndryshojë dhe pikërisht për këtë arsye ne besojmë se energjia dhe njohuritë e tij do të sjellin një dimension të ri në menaxhimin e sistemit të shëndetësisë. A do të jetë lehtë? Jo, nuk do të jetë, por a është e mundur? Po, sepse ne tashmë kemi treguar se mund të bëhet. Ndërka gjatë debatit për zgjedhjen e anëtarëve të ri të kabinetit qeveritar, partitë shqiptare kanë vazhduar të drejtojnë akuza ndaj njëri tjetrit. Koordinatori i grupit parlamentar të Frontit Evropian Blerim Bexheti tha se kjo qeveri ka dëshmuar se po zhvillon politika përjashtuese ndaj shqiptarëve, ndërsa partneri shqiptar në qeveri nuk ka legjitimitet për të përfaqësuar qytetarët shqiptar. Për të rikthyer gjendjen në normalitet, do ishte politikisht shumë e dobishme atë që zoti kryeministër në këtë foltore ju i pare datë që të shkohet në zgjedhje parakoshme, kur ne edhe si Bashkim Demokratik për Integrim, edhe si Front Evropian, përsëri u themi se është një mundësi ideale që me zgjedhjet lokale të shkohet në zgjedhje parlamentare dhe sovrani edhe njerë të ritekson, të rivendos legitimitetin dhe të dilet nga kjo krizë e brendshme dhe jashtme. Do kisha thënë që po ndodh në shtetin tonë. Nga ana tjetër, deputetja e koalicionit Vlen Saranda Emeri akuzoi grupin e Taravarit, të cilët dolën nga qeveria, se përderisa ishin pjesë e pushtetit, kanë tentuar që të sabotojnë reformat dhe ndryshimin. Ata i sot po dëshmojnë se pa asnjë dyshje, rruga e ndryshimit do të vazhdojë pavarësisht se dikuj mund edhe t'i pengojë. Pa marrë parasysh se dikush ka dashur që reformat në shëndetësi të ngecin, që mjekët dhe personeli tjetër në shëndetësi të mos kenë kushte më të mira për punë, e qytetarët të mos kenë shërbimet e merituara, kjo nuk do të lejohet edhe më tepër. Qeveria duhet të zgjedhë dhe zëvendës ministrin e mbrojtjes, pozitë kjo që mbetet e zbrazet pas dorëheqjes së Elfete Ismailit nga ky post, megjithatë ende nuk është dorëzuar propozim në kuvend për këtë pozitë.
3 muaj pas tragjedisë në Koçan, në hetim është përfshirë edhe pronari i agjencisë që siguronte diskotekën Puls në Koçan. Nga prokuroria sqaruan se i dyshuari vazhdimisht ka menaxhuar në mënyrë aktive planin dhe metodën për ofrimin e shërbimit të sigurisë përmes personit juridik, ndërsa sigurimi nuk ka bërë kontrollet e duhura dhe kanë lejuar të hyjnë në diskotekë edhe persona të mitur. Është zgjeruar hetimi për zjarrin në diskotekën Puls të Koçanit. Prokuroria Themelore Publike njofton se është përfshirë edhe një person tjetër. Bëhet fjalë për Aleksandr Nacev, pronari i agjencisë që siguronte diskotekën. Ai dyshohet për krime të rënda kundër sigurisë publike, duke menaxhuar në mënyrë të palishme shërbimet e sigurisë në kabare, pa marrëveshje formale dhe pa respektuar ligjet për sigurinë private. Gjatë procedurës së deritanishme janë siguruar prova sipas të cilave i dyshuari aktual është përcaktuar si personi përgjegjës, pronari i vërtetë i personit të dyshuar juridik, një agjenci për sigurimin e pronës dhe personave nga Shkupi. Nga prokuroria thonë se i dyshuari vazhdimisht ka menaxhuar në mënyrë aktive planin dhe metodën për ofrimin e shërbimit të sigurisë përmes personit juridik, duke shtuar se sigurimi nuk ka bërë kontrollet e duhura, ndërsa kanë lejuar të hyjnë edhe persona të mitur në diskotekë. Gjatë mbrëmjes kur shpërtheu zjarri, ata nuk kontrolluan dhe mundësuan fëmijët të hynin në objekt. Nuk u kujdesën për mbipopullimin e kapacitetit për vizitorët në objekt. Nuk penguan hyrjen dhe përdorimin e substancave shpërthyese, piroteknikës nga antarët e grupit muzikor, gjë që shkaktoi zjarrin, i cili rezultoi me vdekjen e 62 personave, lëndime të rënda trupore për 157 persona dhe lëndime trupore për 54 persona. Personi është privuar nga liria dhe duke pasur parasysh të gjitha rrethonat dhe bazat ligjore. Prokurori publik sot do t'i paraqesë propozim gjykatësit të procedurës paraprake të gjykatës themelore penale në Koçan për caktimin e masës së paraburgimit. Kujtojmë se nga tragjedia e kopshme që ndodhi më 16 mars në Koçan, jetën e kanë humbur 62 persona, kryesisht të rinj, ndërsa rreth 200 persona të tjerë u lënduan, madje disa prej tyre nga plagët e rënda ende mjekohen. Prokuroria Zhaklina Krstevska-Josifovska ka prezentuar sot fjalën përfundimtare për rastin e vrasjes së 14-vjeçares Vanja Gjorçevska dhe 74-vjeçarit Pançe Zhezhovski që ndodhen në nëntor të vitit 2023. Ajo ka deklaruar se ato që të akuzuarit i bën në realitet janë një skenar i vërtet filmi. Vrasja e një fëmije nuk është thjesht mizori, është një sulm ndaj njerëzimit, një akt që nuk mund të justifikohet. Aktet morbide tronditën publikun, Velibor Manev, Bore Videvski, Vlatko Keshishev dhe Ljupço Palevski kanë shkruar një skenar filmi. Kështu prokuroria Zhaklina Krstevska-Josifovska u shpreh në fjalët përfundimtare, të cilat i dhanë fund gjyqit për vrasjen e 14-vjeçares Vanja Gjorçevska dhe 74 vjeçarit Pançe Zhezhovski që ndodhen në nëntor të vitit 2023. Pas analizave disa mujore, ata vendosën të rëmbenin Pançen, i cili kishte një Citroen, me bagazh të madh dhe jetonte vetëm. Me ata automjet, të premten më 24 nëntor, ata u përpoqen të rëmbenin vajzën. Pasi babai u kishte thënë më parë se çdo të premte ajo shkonte vetëm në shkollë. Ata nuk arritën të rëmbenin të premten, por nuk u dorëzuan. Kur morën informacion nga Aleksandr të dielën se të hënën Vanja do të shkonte vetëm në orën e parë të mësimit, të dielën në mbrëmje, Manev dhe Videvski mbërritën nga Velesi në Shkup me makinën ekspres për të kryer krimin në mëngjes. Krstevska theksoi se Maneve njihte Pançen që më parë, kur ai bënte disa punime ndërtimi për të, gjatë të cilave Zhezhovski detyrohej 500 euro. Pançe jetonte 500 metra larg Manevit, kishte një automjet e mirëmbajtur me një bagazh të madh, i cili u nevojitej për krimin, tha ajo. Pasi vran Pançen, ata nuk e ndëruan mendjen se çfarë të bënin më pas. E varrosën në një grop dhe vazhduan me krimet e tyre. Ata vran një fëmijë të pafajshëm, i cili nuk u kishte bërë asnjë të keqe. Babai, prindi i preferuar i Vanjës, me siguri pretendoi se ajo ishte rrëmbyer. As nuk pyeti. Gjoja shkoi ta kërkonte, nuk tregoi se ku po shkonte dhe mori të njëjtën rrugë që morën vrasësit. Prokuroria tha se të pandehurit kryen 2 rëmbime dhe 2 vrasje dhe babai Gjorçevski kreu një vepër penale të rëmbimit. Manev, Keshishev dhe Videvski treguan në deklaratat e tyre para prokurorisë se si kryen krimet dhe Videvski konfirmoi se babai i Vanjës i dha informacion Palevskit në lidhje me lëvizjet e vajzës së tij në ditën kritike, tha ajo.
Të gjithë treguan se si i kryen krimet dhe se babaja Aleksandr Gjorçevski i dha informacionin. Çfarë dhe si ndodhi kjo del edhe nga marrja në pyetje të dëshmitarëve dhe hetuesve të hetimit. Më 27 nëntor të vitit 2023, Vanja ishte rëmbyer para shtëpisë së saj në orën 7:30 të mëngjesit. E më pas 2 orë më vonë, është vrarë brutalisht në afërsi të fshatit Brast. Policia e ka gjetur trupin e saj pak ditë më vonë më 3 vjetor. Gjithashtu, ata kishin gjetur edhe një trup tjetër të 74 vjeçarit Pançe Zhezhovskit në afërsi të Velesit. Gjykata penale në Strugë ka shpallur të pafajshëm kryetarin aktual të komunës së Strugës Ramiz Merko në çështjen që lidhej me blerjen e një veture luksoze Audi me vlerë 67.000 euro. Sipas vendimit të gjykatës nuk është provuar se Merko kishte qëllim të kryente vepër penale. Avokati i tij Igor Petkovski deklaroi se gjykata nuk ka konstatuar shkelje të ligjit në procedurën e prokurimit publik për blerjen e veturave në vlerë totale prej 114.000 euro të destinuara për nevojat e komunës. Akuza ndaj Merkos ishte ngritur në mars të vitit 2024 pas një kontrolli të posaçëm në prokurorinë e Strugës ku konstatua se Merko dyshohej për së paku 30 vepra penale. Pas këtij konstatimi, ai u përball me një seri hetimesh të reja për shpërdorim të detyrës zyrtare. Ramiz Merko ndollet ende në listën e zezë të SBA-s për shkak të dyshimeve mbi korrupsion dhe keq shpërdorim të funksionit publik. Një 43 vjeçar nga fshati Kalishti, komunës së Gostivarit, ka gjetur vdekjen pas pickimit nga bletët. Ministria e Punëve të Brendshme informoi se të dielën rreth orës 21:11 në sektorin për punë të brendshme në Gostivar është raportuar nga qendra mjekësore e Gostivarit se Teta ishte sjell për ndihmë mjekësore RK 43 vjeç nga fshati Kalisht, komuna e Gostivarit, i cili ka ndëruar jetë gjatë intervenimit mjekësor. Sipas raportit, ai ishte pickuar nga bletët dhe ka ndëruar jetë si pasojë e një reaksioni alergjik. Me urdhër të prokurorit publik, trupi i pajet është dërguar për autopsi, thon nga MPP. Përfaqësues të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës kanë inspektuar të 2 objekte shkollore në fshatin Norov të komunës së Krushevës dhe sipas mashit aktualisht së bashku me komunën e Krushevës janë duke shqyrtuar mundësitë për tejkalimin e situatës së krijuar në Nerov. Sa i përket objektit të vjetër shkollor të këtij fshati, pas kontrollit nga Ministria e Arsimit është konstatuar se nuk është në gjendje të mirë dhe nevojitet ndërhyrje për përmirësimin e kushteve. Përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës inspektuan të 2 objekte dhe aktualisht janë duke shqyrtuar opsionet për tejkalimin e sfidës së bashku me komunën. Objekti ekzistues nuk është në gjendje të mirë dhe nevojitet ndërhyrje për përmirësimin e kushteve, ndërsa sa i përket objektit të ri, Ministria nuk ka marrë pjesë në punimet ndërtimore dhe as nuk ka mbikëqyrë punimet, kështu që nuk do të mund të jepë pëlqim për transferimin e fëmijëve atje, duke qenë se nuk dihet nëse janë respektuar të gjitha normat për ndërtimin e një objekti shkollor në të cilin nxënësit duhet të jenë të sigurt. Kjo do të përcaktohet më tej. Ne jemi duke komunikuar me komunën, njoftojnë nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës nisma e banorëve të fshatit Norov për ndërtimin e një objekti të ri shkollor, erdhi pas ankesave të shumta për mospasje të kushteve për mësim të mbi 120 nxënësve shqiptar të shkollës fillore Nikola Karev të fshatit Norov të komunës së Krushevës. Protestat e infermierëve dhe personelit ndihmës në qendrën klinike në Tetov kanë dhënë rezultatet e para drejt zgjidhjes së problemeve të mëdha me të cilin përballen punonjësit e qendrës klinike. 139 punonjësve të spitalit u është vazhduar kontrata deri në muajin dhjetor, ndërsa nuk pritet që të ketë ndryshime në shumën e pagave. Veç kontratave, punonjësve dhe infermierëve pritet të paguhen edhe pagat që nuk i kanë marrë. Drejtori i spitalit Agim Berisha ka deklaruar se qëllimi është që infermierët të sistemohen me vendim të punës. Sipas Berishës, intenca e qeverisë së re është që të hiqen këto kontrata, të mbarojnë të sistemohen njerëzit si duhet me vendimet pune. Infermierët thonë se nuk kanë informacione për vendimet dhe se drejtori u ka thënë se për vendimet vendos Ministria e Shëndetësisë.
Në kuadër të planit operativ për punësim për vitin 2025 janë shpallur 2 thirrje publike për masa vetpunësimi për të rinjë deri në 29 vjeç ku ndahen grante për hapjen e biznesit deri në 10.000 euro dhe për të papunën mbi 29 vjeç grant deri në 7.000 euro. Të dy masat përfshin gjithashtu trajnime për sipërmarrësi, përgatitje të planit të biznesit dhe mentorim për një periudhë 6 mujore. Aplikimi zgjat deri më 20 qershor. Ministria e Ekonomisë dhe Punës bashku me Agjencinë për Punësim të Republikës së Maqedonisë së Veriut kanë shpallur sot zyrtarisht hapjen e thirrjes publike për mbështetje për vetpunësim për personat e papunë në kuadër të planit operativ për punësim për vitin 2025. Siç tha Ministri i Ekonomisë Besar Durmishi, bëhet fjalë për 2 masa të planit operativ për punësim, të cilat kanë për qëllim vetpunësimin e qytetarëve të papunë. Ai potencoi se të dyja masat përfshin trajnime, përgatitje të planit të biznesit dhe mentorim në periudhë 6 mujore. Masa e parë është dedikuar për persona mbi 29 vjeç dhe parashikon mbështetje financiare prej 430.500 denarësh për themelimin e një biznesi të ri. Në raste specifike për punësimin e personave me aftësi të kufizuara, ofrohet edhe mbështetje shtesë deri në 250.000 denar. Masa e dytë është ndërtuar për të rinjt deri në moshën 29 vjeç, të cilët kanë mundësi të përfitojnë mbështetje deri në 615.000 denar për krijimin e biznesit të tyre. Drejtori i Agjencisë për Punësim Selajdin Beluli njoftoi se procesi i aplikimit ka filluar nga dita e sotme dhe do të zgjasë deri më 20 qershor. Ai theksoi se procesi i përzgjedhjes zhvillohet në disa faza dhe synon të mbështesë idetë dhe planet më të mira të biznesit që gjojnë në rezultate të qëndrueshme. Procesi i aplikimit veç ka filluar dhe po kryhet në 30 qendrat e punësimit dhe është planifikuar të zgjasë nga sot deri më 20 qershor të këtij muaji. Qëllimi i këtij programi është të nxjisë sipërmarrjen dhe të mbështesë krijimin e bizneseve të reja që do të ofrojnë punësim të qëndrueshëm jo vetëm për themeluesit, por edhe për persona të tjerë që do të punësojnë në këto biznese të reja dhe të qëndrueshme. Durmishi njoftoi se kategoritë të cilat mund të aplikojnë janë personat e papunë të regjistruar në Agjencionin e Punësimit, përfitues të ndihmës minimale të garantuar, persona me aftësi të kufizuara, persona të rikthyer nga jashtë, gra, viktima të dhunës në bazë gjinore dhe në familje, si dhe qytetarë që dëshirojnë të formalizojnë veprimtarinë e tyre të mëparshme. Policia gjatë fundjavës ka shqiptuar 1077 dënime për shkelje në komunikacion, 174 shkelje lidhen me shofer që morën pjesë në trafik pa patent shoferit, 65 shofer drejtonin në ndikimin e alkoolit dhe u përjashtuan nga trafiku. Ministria e Punëve të Brendshme e Maqedonisë së Veriut gjatë ditës së sotme ka njoftuar se sa i përket fundjavës së kaluar kanë lëshuar gjithsej 1077 urdhërpagesa, si rezultati kontrolleve të rregullta të trafikut, të kryera nga oficierët e policisë nga të gjithë sektorët e punëve të brendshme në rrugët në të gjithë vendin. Ndërkaq, ata lanë të ditur se 174 shkelje lidhen me shofer që morën pjesë në trafik pa patent shoferi. 65 shofer drejtonin në ndikimin e alkoolit dhe u përjashtuan nga trafiku, ndërsa 172 shofer motocikletash u sankcionuan për mosmbajtje të kaskës mbrojtëse, si dhe potencuan se hasën edhe parregullsi të tjera në trafik. 156 shkelje gjatë fundjavës lidhen me mosrespektimin e kufizimit të shpejtësisë të përcaktuar, 149 për parkim të paautorizuar, ndërsa 58 persona u sankcionuan për mosmbajtje të rripit të sigurimit. 24 masa u shqiptuan për përdorim të telefonit celular gjatë drejtimit, 8 sanksione për kalim të semaforit të kuq dhe 3 shkelje u shqiptuan për shoferët të skuterëve elektrik. Gjithashtu, në përputhje me ligjin për automjetet, ata potencuan se 49 automjete u hoqën për shkak të paregjistrimit dhe 7 automjete për shkak të mosfunksionimit teknik. Ndërkaq, kontrollet e trafikut do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, nga ku MPB u bën thirrje qytetarëve që të respektojnë rregullat e trafikut, me qëllim rritjen e sigurisë në trafik. Gjysmë hëna e kuqe turke në bashkëpunim me organizatën kulturore humanitare Merhamet dhe kryqin e kuq të Maqedonisë së Veriut shpërndan 300 pako mish kurbani në teritorin e komunës së Çajirit. Veç Çajirit, pako me mish kurbani janë shpërndarë edhe në komuna të tjera.
Gjysmëhëna e kuqe turke në bashkëpunim me organizatën kulturore humanitare Merhamet dhe kryqin e kuq të Maqedonisë së Veriut gjatë ditës kanë shpërndar 300 pako mish kurbani në territorin e komunës së Çajirit. Utkuhan Yıldırım nga gjysmëhëna e kuqe turke ka njoftuar se këtë vit janë therrur 70 kafsh dhe janë shpërndar 2300 pako mish për familjet me nevojë. Kurban yardımlarında janë therrur 70 kafsh, janë shpërndar 2300 pako mish për të gjithë familjet me nevojë. Jemi munduar të shkojmë dhe të shpërndajmë mish pothuajse në të gjithë Maqedoninë. Familjeve u dëshirojmë gjitha të mirat. Ne si popull jemi gjithmonë pranë jush. Alajdin Sulejmani nga kryqi i kuq në Çajir thotë se shpërndarja e mishit të kurbanit në bashkëpunim me organizatat e lartë përmendura është kthyer tashmë në traditë sepse të njëjtën gjë e bëjnë për çdo vit. Thotë se këto pako shkojnë për familjet me status të rrezikuar social. Organizojmë ndarjen e mishit të kurbanit në teritorin e komunës Çajir edhe gjithë teritorin që e mblojmë si kryqi i kuq komunal Çajir. Këtë vit është e parapame të ndajmë afër 300 pako të mishit të kurbanit, domethënë. Veç në Çajir, mish kurbani është shpërndar edhe në Veles, komunën e Studeniçanit dhe në shumë komuna dhe vend banime tjera. Kjo nuk është hera e parë që organizatat në fjalë bëjnë shpërndarjen e mishit të kurbanit. Si aksion është realizuar për çdo vit dhe e njëjta është kthyer tashmë në traditë dhe pritet të vazhdojë edhe viteve në vijim. Kandidatja e vetëvendosjes Albulena Haxhiu për krye parlamentare ka reaguar pas dështimit të seancës konstituive të 29 qershorit. Haxhiu theksoi se konstituimi i kuvendit nuk është përgjegjësi vetëm me vetëvendosjes, por e gjithë spektrit politik. Sipas saj, partia e saj është subjekti i parë ka të drejtë kushtetuese për të propozuar krye parlamentarin dhe askush nuk mund të ndërhyjë në këtë të drejtë. Ka pasur 6 përpjekje për votim të hapur, nuk është se ka rezultuar i suksesshëm. Nuk i përket vetëm vetëvendosjes të kontribuojmë në konstituimin e kuvendit. Ne kemi marrë përsipër të kontribuojmë në këtë pikë. Nuk është përgjegjësi vetëm e jona. Jemi përgjigjur disa herë për të drejtën për të propozuar e ka vetëvendosja si subjekt i parë. Askush nuk mund të ndërhyjë në të drejtën e subjektit politik. Të drejta kushtetuese janë mbi preferencat individuale, ka thënë Haxhiu. Forcat detare izraelite kanë ndaluar dhe konfiskuar të hënën një anije bamirësie, cila po përpiqej të thyen të bllokadën detare në Gazën e shkatruar nga lufta. Anija me ekuipazh prej 12 personash përfshirë aktivisten Greta Thunberg tani është duke u dërguar në një port në Izrael. Jati me flamur britanik Madlen i operuar nga koalicioni i flotës lirisë pro-palestineze synonte të dërgonte një sasi simbolike ndihmash në Gazë të hënën pasdite dhe të rriste ndërgjetësimin ndërkombëtar për krizën humanitare në territorin palestines. Megjithatë, anija u kap gjatë natës para se të arrinte në breg, tha FFC-ja në llogarinë e saj në Telegram. Ministria e Jashtme izraelite konfirmoi më pas se Izraeli e ka marrë në kontroll anijen. Pjesë e ekuipazhit prej 12 vetash ishin edhe aktivistja suedeze për klimën Greta Thunberg dhe Rima Hasan, antare franceze e Parlamentit Evropian. Jati po transportonte një sasi të vogël ndihmash humanitare përfshirë oriz dhe qumësh pluhur për foshnja. Ministria e Jashtme izraelite tha se ndihma do të dërgohen në Gazë. Ministri i mbrojtjes së Izraelit Yoav Gallant urdhëroi ushtrinë të dielën të mos e lejonte anijen të mbërrinte në Gazë duke e quajtur misionin e saj përpjekje propagandistike në mbështetje të Hamasit. Ky ishte e gjitha për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.